Mëngjes për gjithë ju zonja e zotëri që jeni duke na ndjekur nëpërmjet ekranit të Ora News tur në ditare. Përshëndetje Gerti dhe Stela. Sot do të gatuam një fileto peshku ku përbërësit e kësaj janë ulliri, domatja, hudra, madenozi, patatja dhe vera e bardhë. Pa filluar të gatuaj, duaj të përshëndes Avexin, Vezën Reas, Eko Marketin dhe peshmulin, shëngjinin që na mundson peshkun ton që ne gatuam sot për ju. Atëherë, pa humbur kohë, fillojmë radhën e parë të punës. Marrim peshkun në vrek dhe fillojmë e nxjerrim fileto. Atëherë, siç e kemi të peshkun këtu, i lutem kamerës ta fokusoj, e kapim peshkun në vrek. Heqim të pjesën këtu. Fillojmë pjesën tjetër të peshkut. Këtu, siç e kemi, fillojmë e presim. Me kujdes. Ja, pra, është peshk i freskët, i fort. Zorëm filetën e parë. Fillojmë me filetën e dytë. Ja, pra, dhe filetën e dytë. Kjo është... Ja, pra, si që ishte peshkët dhe çfarë ne e bëmë. Shikoni, pra, shtylla kryesore dhe... Atëherë, me kujdes që bëjmë, fillojmë pastrimin. E nxjerrim filetën. Heqim halet e barkut. E presim me kujdes. Dhe lëmë filetën e parë. Fillojmë me filetën e dytë, sërish. Heqim. Me kujdes. Ja, pra dhe lëkurëm, pa fare tullë, peshku, dhe tashme i kemi gati. Me kujdes që bëjmë, fillojmë me rajin parë. E bëjmë për të folë, edhe pjesë tjetër. Atëre, parë se da bëjmë për të folë, që bëjmë, marim kripën. Piperën e zi. Dhe i bëjmë për të folë, të dyja së bashku. Me kujdes. Kapim pjesën tjetër, pas e kemi marinuar të peshkut. Me kujdes. Dhe pas e kemi marinuar, e kemi filetuar peshkun, levrekun, shiko pra, e kemi sidhur në këtë gjendje që është to. Dhe me radhën tjetër të punës, është prerje e patateve chips. I kryojmë bazamentin patates. Dhe pasi kryejmë bazamentin, mundohemi ta presim sa më holë të jetë e mundur. E me heqim të, fillojmë të presim. Atërë, ka ishë patate duhet, që bëmë? Ndezim zjarë. E me, shkonë të, kjo është gjithë vështësia e kësaj recete. Pasi të nxjerrim, filetin, na shkruani tek faqja e Facebook-ut Ditere në Ora News për të gatuar her pas here filetën në mënyra të ndryshme dhe ju ta mësoni se si hapet fileto peshkut. Pasi ta kemi sa më të mirë peshkun pa hala dhe ne ta kemi direkt të ngrënë që mos lodhemi. Ky është tashmë misioni jonë. Ndërkohë pasi shpjeguam fileton, ne ka ardhur moment të bëjmë patatet chips gjithmonë me vajin Flora. Gatuojmë me vajin Flora. Ja, pra, edhe në vajin. Ja, pra, ndiqin recetën hap pas hapi. Kemi hudrat, e heqim ullin dhe domatën. Do të vi radha dhe këtyre për t'i gatuar, po tashme ne, qarë bëjmë, nxehim vajnë, bëjmë gati kartofët recetën, i vendosim këtu, në tavolinën tonë. Tashme, ishte patate chips. Gjithë shka, zije cukuqet tu në syrin tuaj. Është vërtet fantastike kjo recet. Është e thjesht, një kosto, kilja e peshkut levrek është 9.000 lek të reja ose 900 lek të reja. Në 1 kile,
i bie 3 copë pesh, që i bie 9000 lek. Po ti shumë zënë për të pjestojmë, tashme ju do të kosto për një person i bie 300 lek të re ose 3000 lek të vjetë, duke shtuat të gjithë hargjet e tjera. Pandaj gatuni të recet, shkoni bie 1 kg pesh të muli në pazar 3 dhe sa familjar t'jeni, bleni aq pesh dhe gatuni në të mënyrë. Një ditë të diele është e mrekullueshme në shpinë tuaj. Zireni fileton në të mënyrë, marinoni krypi përtezi, bëjeni portofol si që unë kam bërë, kaloni në proceses o te duke e skuqit, duke e zirë, duke e skuqit dhe duke e zirë me e verë, që të aromatizoni. Dhe merë patatet, ndërkohë sa merë shqieni krypës dhe të piperit, peshku, merë patatet, skuqeni, bëjeni patatet qips, ndërkohë. Në një tigan tjetër, pasi ne të skuqim këto, në një tigan tjetër do kalojmë në procesin sot të ullit domatet, duke dhënë një skuqje të lehtë, duke i shtuar majonezë. Në tigan tjetër duke skuqur filetin e peshkut nga të dyja anët, duke edhe vërtet bart, dhe receta jonë do t'i vi fundi avash avash. Po hap pas hapin ndiqë recetën këto. Marrim një proces, fillojmë me procesin tjetër. Marrim një procesin tjetër, fillojmë me procesin tjetër. Dhe kështu në këtë minutazh që ne kemi në dispozicion, ne realizojmë ta bëjmë recetën tamam, ta skuqim, ta zijim dhe ta bëjmë të ngrënshme. Atëherë eqim patatet. Ndërkohë, dhe ndonjë patate që nuk është bërë mirë, nga tërësia që ka, ajo përfundon skuqet në vetvete. Domethënë bëhet tërësisht. Tashmë fikim zjarrin dhe i heqim me kujdes të gjitha. Eqim tiganin. Dhe ndosim tiganin tjetër. Patatet i thithim vajin tërësisht. Dhe që apër, lezim zjarën sërisht dhe fillojmë me procesin tjetër të punës. Dhe fillojmë me procesin tjetër të punës. Atëherë, para sa të ndeve tiganin, marrim një pjatë dhe vendosim patatet. Që t'jenë sa më estetike, po ne çdo gjë e kemi këtu në syrin tuaj. Atëherë, marrim vajnaltin si gjithmonë, vajnaltin. Shtojmë domatet. Filetin e peshqit ta bëjmë në fund fare. Marrim domatet. I hedhim. Atëherë, më kujdes. Shtojmë dhe hudrën. Mbaruam me gjysmën e punën që bëjmë, marim ullin dhe me kujdes i eqim nga bërthama. I shtem. I dhësia e ullirit, domatje, hudra, një kombinim perfekt me pak majdanoz. Majdanozit. E fikim zjarin, që në zemë zecim që të gani ka. Vrim pak më dhe nësë. Me kujtes. Kashmo. E kemi përfunduar dhe skuqen, një skuqe e lepë e domatës dhe ullirit. Ne hudhëm, shtem dhe majdanozin. E lëm këshu pa i lëvizur tashmë. Ka në momenti, bëjmë dhe primin tjetër. Radhën tjetër të punës, skuqin, ek, filetës të peshku duke kaluar në mënyrën sote. Me kujdes. Zjarin, manovrën, shtëmë si gjithmonë në vajnë altis. E lëmë të nëzirët pak. Dhe me kujdes, marrëm dhe pjatën për servire. Kalemë të. Eqim lëndë. Kemi verë në bakë.
Qa ben? Si që kemi filetën? Në kujdes. Atër, sa filetës kuqet, ne qa ben? Vim, kalim në randë tjetë punës. Si që kemi hudrën, pa e shtypër, e kalim të. Marim patate qips. Të bërë ato në syrën të e vendosim. Në pjatë. Me kujdes, sa bëtë bëjë fletët. Java, u skuqen, një këthim direkt këtu. Java. Qabe, me kujdes, marim ullinët dhe domatët. I kalem në pjatë. Të gjitha domatet e prera. E domatet të të. E që ullin e tepët. Ate, si që kemi, edhe peshu bëjt me, figim zjarën, që dhe shtenë dhe në barë. Edhe dhe në barë. Me kujdes, që bëjt, e këthejmë. Atëre, e lëmë dhe për një moment të zije tërsisht dhe këshu pjatës tonë për i vjenë në fundit. Jara, për gjithi zonja e zotëri, për gjithi që nuk nga kene ndjeku që nga fidimi, unë që kam bërë. Në radën e partë të punës, mora peshkun, e filetova peshkun, i nëzora halat, e marinova kërpi për të zi dhe e bashkova. E bashkova, e bëra portofol, e kalova me kurse dhënë dhe lash pas e marinova. Ndërko, sa lash të për të marrë shenë për kripës dhe për piperit, unë që fidova me radhën farë, me radhën tjetë të punës që ishte prerja e patatave në qips, në fije të hodha, i skuqa, i kalohë në kartopecet, i thitha vajnë dhe më pas që bërë, i vendosën në pjatë. Në një tigan tjetë shtova domatet ullit duke i kaluar në procesës sote dhe duke edhe majdanozë në fund fare dhe hudrën, dhe sa po i mbarova të gjitha këto radhë punë, i dhashnim të skuqët filetës së peshkut, pas e kisha gati. Tashmë do t'i heqë dhe filetës së peshkut, do t'i heqë kruzët të dhëmë. Dhe me kujdes, si që kam këtu, e kale sipër filetën e peshkut. Dhe me kujdes, e kale këtu. Me kujdes, eqim kruasët të dhëmë. Majderozën që ka të pruar, e hedhim sipër. Tashmë, eqim hudrën, që kanë gjerën, nga lëngu, shtëm pak për sipër. Pak piper të zi. Lirën dhe vëmë. Kjo është e pjata që unë përgatita sot për ju, nuk më ngele që tjetë thjesht për të falenderuar, mos më ndani nga ekrani Ora News. Ju takofshim nesër me një tjetër recetë, mirupafshim.